Kemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me juristin Sokol Azizaj. Mirëmbrëma, avokat, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma. Ne kemi diskutuar edhe herë tjetër gjithë ngërçën e krijuar në fakt dhe përplasjen mes presidencës dhe mazhorancës për shkak të tejkalimit të kompetencave në renditje, në ato që quhet drejta e radhës. Si e shikoni gjithë këtë situatë? Ka një qetësi mes të dyja palëve së pari? Unë nuk mendoj se situata në cilën ne ndodhemi është situata më e qetë, më e favorshme për të elaboruar zgjidhje të cilat duam s'duam ne kanë karakter politik. Kur shoqëria, pse jo partitë politike, e kanë definuar qytetarin shqiptar drejt fushatës. Pra fushata politike ka filluar. Ka filluar. Dhe sa kohë ka filluar, unë mendoj që situata nuk është më e favorshme për të zgjidhur mangësitë kushtetuese sot, kur tridimensionaliteti, mazhoranca, presidenti dhe opozita, se cili në anën e vetë thotë që kushtetuta është me mua, dhe të gjithë thonë që duhet respektuar kushtetuta. Po. Kjo është më normale. Dhe nuk e bën situatë që është e favorshme në zgjidhje të së drejtës veçanërisht. Po, të treja një herësh flasim për kushtetutën, flasim për referendum, por nga ana tjetër krijohet edhe më shumë ideja se po shkojnë drejt një krize kushtetuese. Nuk të situatë... Kriza, më falë, kriza gja është ulur këmbryqë, kriza kushtetuese, është ulur këmbryqë, nuk jemi drejt krizës, në qovë se do ketë në një zgjidhje, në basë zgjidhje dhe 2021-shit, mund të ketë në një zgjidhje për një zgjidhje normale kushtetuese, por ne gja jemi në krizë. Avokat, jemi mësuar që përgjithsisht problemet e shtëpis të zgjidhim në përmjet të huajve. Janë gjithnjë faktori ndërkombëtar ata cilët do të duhet të ulen, të na ulin në tryez për të gjetur gjuhën e kompromisit, të konsensusit, të dakordësisë edhe kjo me ato pikpyetjet e veta. Ambasada Amerikane sërish të rejsh vëmëndjen se duhet të ndërtohet brënda këti viti gjykata kushtetuese. A do të marrin parasysh të gjithë faktorët dhe aktorët politik për të quar drejtë më në fund definicionit të themit të gjykatës kushtetuese? Numri në të cilën ndodhe në antartë ose kurumi gjykatës kushtetuese nuk e mundëson, është do loj gjykimi që mund bëhet. Ndaj saj, ose kërkesi që bëhen ndaj shtetas e subjektet, e interesuara për posë definicionit kushtetues. Mendoj që së dyti, për posë vullnetit që ka ambasada amerikane dhe institucionet ndërkombëtare, ndonë se situata e krijuar vjen dhe për shkak të tyre, dhe kjo duhet thënë, duhet pranuar, mënyra se si u konstruktua reforma në drejtësi, por kjo është debati i gjerë dhe i gjatë që i kalon kuotat edhe mënyrën e diskutimin bja të në cilë ndohet vëndion, standardet që paraqet vëndion, ndonë se aspirata është e mirë për të vajtu drejtë bashkimit Europian, mendoj që standardet në cilë në ndohemi, kërkesat dhe së cilës ne duhet përgjigjemi do më zëshmëri që që dhe të ardhën, por qeveria shqiptare për ngritjen e gjykatës kushtetuese, pra politika në përgjithësi, nuk mendoj se realizohen brënda muajt djetor të vidit 2020. Me gjitha të qëfar nuk ndotek ne, se qështja është të ngresh gjykatën kushtetuese, nuk është qështja të bësh gjykatën kushtetuese. Gjykatët duhet të dalojmë dy gjera dhe cilat nuk janë diametralisht të kundër ta me njëra tjetën. Por duhet të një gjë qartësi. Është ndryshe ta bësh gjykatën kushtetuese, pra funksionabër, dhe është ndryshe të ngresh gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese, si ligj,
në kuptimin kushtetues dhe ligjor, është e ngritur. Pra, ajo i ofrohet qytetarit shqiptar, i është ofruar politikës shqiptare. Çështja është që nuk bëhet. Dhe në qoftë se ne ecim me ritmin e ish kooperativa që hajde ta bëjmë, hajde ta bëjmë përsëri gjykata kushtetuese, në qoftë se ne do rekrutojmë brenda kapaciteteve të saj njerëz që mund edhe të kenë kandiduar, mund, por nuk kanë profilin e të qenë antar gjykatës kushtetuese, përsëri ne kemi ngritur gjykatën kushtetuese, por nuk e kemi bërë atë. Pra janë koncepte jo diametralisht, po totalisht dyshe. Por, do thonë ju, nga e keqja fare, nga e keqja fare, ndërkombëtarë thonë që ore të ngrihet gjykata kushtetuese, nuk ka rëndësi se do bëhet apo jo. Marrim një dimension të tretë. Numri i përthithur nga gjykata kushtetuese për shkak të ankimit të subjekteve është kaq i madh sa ajo përsëri do jetë në ngërsh, siç edhe sot gjykata e lartë. Dhe momenti katërt që është shumë i rëndësishëm. Ne nuk kemi plotësuar gjykatën e lartë, produkti së cilës do jenë anëtarët e gjykatës kushtetuese. Pra, tre anëtarë të gjykatës kushtetuese. Dhe në momenti 5, më falni, nëse po zgjas, momenti 5. O ti referoni kushtetutës, ndonse ajo në kuptimin vulgar ka dalë jashtë mode, pra kushtetuta sot në Shqipëri nuk është mode. Nuk është ligj. Ajo është hapërdar tashmë. Dhe kriteret kushtetuese për rekrutimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese sot nuk janë më ato të miratuara në kushtetutë. Ne kemi një vit, dy vjet që janë zvendësime. Po ta shikoni, kushtetuta e ka mbaruar efektin e saj mbi zgjedhjet apo zvendësimet e anëtarëve të gjykatës kushtetuese për mandatin vijues, një vit, dy vjet, tre vjet. Pra duhet që të filloj nga e para për mandatet të plota në nënveçarë gjykatës kushtetuese. Gjë që e cila kërkon përmirësim ligjor, pra ndodhet një gërsh tjetër. Megjithatë, unë do pajtojmë si qytetar shqiptar, jo si nëse do isha politikan do ishte gjë tjetër, do pajtojmë që le të ngrihet gjykata kushtetuese. Por nuk mendoj, për shkak të afatit kohor, pengesave që ka vetë KED-ja, Këshilli i Emërimit në drejtësi është problem shumë i madh. Është problem shumë i madh. Nisur nga experiencat e drejtanishme, nga mënyra se si ka organizuar vendimet ai, nga mënyra se si ka bërë verifikimin e kandidatëve lë për dëshiruar. Pikërisht, KED duket se është i gjithë, në, do ta thjeshtoja, strumbullari i gjithë këtij ngërçi të krijuar tani më nga trinomi opozitë, qeveri, mazhorancë dhe presidencë. Po padyshim. Një nga elementet e cili ka penguar reflektimin ligjor në ngritjen, jo në bërje, në, do të dallojmë të ngritjen nga bërja. Në ngritjen e gjykatës kushtetuese është Këshilli i Emërimeve në drejtësi, që në momentin që ju e dini sepse e keni reflektuar edhe në media në përgjithësi. Megjithatë, duhet t'ju them një element që është shumë i rëndësishëm. Gjykata kushtetuese është sa ligjore dhe politike. Në një situatë politike të ngarkuar, ku të gjithë flasin për kushtetutën, por asnjëri prej tyre nuk është me kushtetutën, atëherë çfarë mund të thuash për bërjen e një gjykate kushtetuese normale, e cila në thelb do merret me identifikimin, do merret me nxjerrjen e të gjitha gabimeve kushtetuese të udhëheqësisë apo leadershipit shqiptar. Në rezultat të kësaj gjëje, mendoj që çdo lloj sforcimi, ndonse do t'i bëjë mirë ngritjes, jo bërjes së gjykatës kushtetuese, pra ngritjes gjykatës, bërje një organi formal që, ore, është gjykata kushtetuese, ka gjykatë kushtetuese në Shqipëri, megjithëse ka pasur gjykatë kushtetuese, po është edhe një gjykatë kushtetuese, nuk mendoj se do t'jap në një zgjidhje të madhe, përveç se faktit që ne duhet t'i themi ndërkombëtarëve që e ngritëm dhe gjykatën kushtetuese.
Ju e përmendët me drejtë avokat në nisje të fjalës tuaj, drejthiet, pikpyetjet e mëdha sa i përket edhe pikërisht reformës në drejtësi, ndoshta që ka perceptuar deri më tani, sepse për shkak edhe të vettingut të ushtruar ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve, si rjedhoi jemi në kushtet ku më pas KED-ja mund të japë një vlerësim, ndoshta dyshues edhe për ata antarë cilët kanë betur vakant për gjukaton e lartë apo gjukaton kushtetuese. Êshtë kak pasoj e gjithë kjo situatë? Ne, atëre unë duhet të perifrazoj situatën në cilën ndodhet pushteti gjyqësor në përgjithësi, për jashtimisht gjukaton kushtetuese. Ne jemi në para një gjukate të lartë o funksionale. Dakor? Po. Jemi në drejtë fikjes, pa mundësisë organizimit proceseve gjyqësore në gjykatat apel. Ne jemi drejt më tepër se përgjysmimi i gjykatave të rrethëve gjyqësore. Jemi para një kolegjeje që ndoshta edhe për pamundësinë e tyre në kohë dhe në hapësirë për të riorganizuar gjykatat e rrethëve gjyqësore. Do të dalë kjo si mbahet më të si moment. Për shkak të pamundësisë së zhvillimit të gjyqeve në shumë rrethe gjyqësore, do të dalë ndonjë iniciativë bashkë me Ministrinë e Drejtësisë për rregullimin e gjykatave në përjetë ose për kufizimin e gjykatave pranë rrethëve gjyqësore. Kjo do thotë, sot e kemi ndryshe nga dje, kemi një dimension tjetër. Në qoftë se dje kemi menduar që do të çojmë gjykatën te qytetari, sot ne po kemi një dimension tjetër, kemi një gjë tjetër, një ide tjetër, risorgjimento, rilindje, të shkojë qytetarit drejt gjykatës. Do thotë, shkurtimi i numrit të gjykatave rrethëve gjyqësore, padyshim që do stërmendojë qytetarët në bashki apo se nuk ekziston me koncept i rreth, në bashki të tjera duke u thuar, duke u munduar për të zgjidhur radhën e tyre dhe përfundimisht duke ta zgjidhur dot atë në situatën në cilën ndodhemi ne. Dhe normalisht e vetmi gjykatë që ka ngjerrë sot është gjykata me tre gjyqtar, ku janë gjyqtar, është presidenti, është kryeministri, si gjyqtar më vete është edhe lideri i opozitës. Kemi një trup gjyqësor me tre veta, ku është presidenti, kryeministri dhe kryetari i opozitës. Këta mund të ngjelen në fund fare si gjykata e vetme në Shqipëri. Qoftë gjykata e rrethit gjyqësor, qoftë gjykata e apelit, qoftë edhe gjykata e lartë. Dhe me çfarë risie ka Shqipëria sot për pamundësinë e zvendësimit të gjyqtarëve të rrethëve gjyqësore të apelit dhe për ngjyrën që do ketë numri i madh i ankimeve pranë gjykatës, të vetëm të gjyqtarë që do ta përballojnë vettingun janë vetëm këta tre. Ose mund të krijohet edhe një treshe tjetër me kryetarin e KLG-s, kryetarin e KLP-s dhe nëse do kemi edhe një kryetar gjykatës lart, ato siç është edhe tani. Në këto kushte unë mendoj që sot drejtësia është në gramat e fundit, sepse një drejtësi e vonuar është një drejtësi e mohuar. Në qoftë se ndonjë prej atyre që punon drejtësi ka ndonjë aksion tjetër, ka ndonjë dilem tjetër të ardhur nga e drejta latine, le ta gjejë dhe ta kundërshtojë që si mund të jetë kundër ta një drejtësi e vonuar që është padyshim drejtësi e mohuar. Këto kushte, unë mendoj që nga bashkë nga bashkë, në mënyrë graduale, ne nuk do bëjmë më fjalë për zgjidhje në hadheve të pushtetit gjyqësor, por e vetë zgjidhje do jetë trupa treshe, president, kryeministër dhe lider i opozitës. Do të thotë që edhe vetë qytetarët, nëse nuk ngrejnë zërin e tyre, do duhet që të pranojnë pikërisht këtë trup gjykuese. Shiko, në qoftë se ta marrim ndryshe diskutimin. Po. Ambasadorja amerikane, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ambasadori i Komisionit Evropian, kryetari majorancës, presidenti i Republikës, lideri i opozitës, i drejtojnë qytetarëve për duke anoncuar kërkesën për një drejtësi. Po. Për pushtet gjyqësor. Po kujt e drejtojnë? Cili qytetar shqiptar nuk e do drejtësinë dhe gjykatën? Më thoni. Prandaj do them, sot ka një koncept tjetër. E që për më tepër endet në fakt në përdyert e institucioneve, shpeshherë hasim për fat keq edhe në vetë gjyqësi. Do t'i zërë malli për të vajtër në gjukatë, shumë shpejt. Po them dhe njërë, sot ka një filozofi tjetër nga më parë. Nuk është më gjukatat e njëri ju,
do jetë njeriu, do kërkoj njeriu gjykatën. Po sa ta kuptojnë, do ta ndjejnë, do ta provojnë, edhe më pas do vi situata që ta artikulojnë dhe kuptojnë. Po nuk është qytetari shqiptar krijimi i kësaj krize. Është mentaliteti politik. Është mentaliteti politik. Është ajo çka këta politikanë shkatruan me duart e tyre. Jo për shkak të divergjencave që kanë me qytetarin shqiptar, po për shkak të moskuptimit të aspiratës dhe pse jo, edhe pajtimeve të tyre që kanë pajtimeve mes njëri tjetrit, jo kontradiktave. Ata janë të pajtuar dhe së bashku e kanë krijuar këtë situatë. Atëherë rruga drejt Bashkimit Evropian do të jetë për qytetarët shqiptar, të paktën do të jetë një shpresë se mund të ketë dritë në fund të tunelit. Do të mbetet thjesht në kuadrin e një ëndre. Nëse nuk ndryshon. Aspirata për të vajtur në Bashkimin Evropian është aspirat qytetare. Aspirata për të mos vajtur në Bashkimin Evropian është aspirat politike. Më kuptoni? Po. Do të thotë që ata që e dizastruan, e shkatruan gjithë të lloj gjeje, ndonëse me defektet e saj, por ka pasur të mira dhe saj, që gjukata shkonde dhe qytetarin, po të një aksion të re, të cilën kemi pasur deviz dhe redje, sot janë ata që definuan ndryshe për shtetin gjyqësor. Sot, nëse dje ka pasur një diskutim më ndryshe, qoftë edhe për të drejtën, dhe vendimet kanë qenë edhe të korruptuara, pse jo, edhe të drejta, sot nuk ka vendime. Sot nuk ka vendime. Dhe kjo është shumë rëndësishme. Sot nuk ka vendime. Në qoftë se jepet një vendimi pa drejt, kishte drejtën e ankimit. Sot gjendur para një vendimi të drejt, nuk ka drejtën e ankimit. Sepse nuk ka gjykatë. E kuptonin si në situatë. Aspirata për të vajtur në BE është e barazbleshme me qënësine një gjykate normale të ndershme që prodhon vendime korekte dhe ligjore. Sot ne nuk kemi gjykatë. Atëre, kush është defekti? Ku është defekti? Është defekti të qytetarit? Jo, është defekti të ata që prodhojnë institucionet, prodhojnë organet dhe definusi, se për e përsërit disa e, definusi i organeve për shkak të respektin në kushtetutës është politika. Pra, politika ka ardhë në të njëtën dimension. Janë bërë bashkë për të sulmuar qytetarin. Avokat, ju falenderoj shumë për këtë ndërhyrje, gjithë një kënaqësi biseda me ju. Falenderoj juve.